Një ndeshje shumë emocionuese ishte ajo mes Gjorgjis dhe Çekis, veçanërisht për llogaritë e shqiptarëve. Kjo përballje duhet të dilte në barazim, dhe në fakt, ashtu përfundoi, 1-1. Por në sekondën e fundit të takimit, një prej lojtarëve të debutuesit të këtij Europianit, pra një lojtar i Gjorgjis, kishte një rast fatal, të cilin e shpërdoroi dhe i hoqi 3 pikët ekipit të tij. Tani në Shqipëri duhet të fërkojnë duart, me të drejtë. Pak ditë më parë ne ishi media e parë që publikuan variantin se Shqipëria kalon në tenë Europian edhe me një pikë kundër Spanjës. Kjo teori po merr gjithmonë më tepër vërtetësi logjike, ka akoma më shumë shanse që të ndodhë. Nuk është thjesht një hipotezë matematikore. Si mund të kalojë Shqipëria me një barazim? Atëherë, ashtu siç dihet, 4 vendet e treta më të mira nga 6 grupe në total kualifikohen më tej dhe 2 kthehen në shtëpi. Fillimisht duhet që Shqipëria të marrë një pikë kundër Spanjës dhe Kroacia të mos fitojë kundër Italisë në mënyrë që ne të ruajmë vendin e tretë. Për të vazhduar shpjegimin e grupit të Gjorgjisë dhe arsyen pse shqiptarët duhet ta festojnë barazimin e tyre 1-1 kundër Çekisë, kur kanë përfunduar 2 xhiro dhe mbetet një e vetme, Çekia dhe Gjorgjia mbajnë vendin e fundit me 1 pikë, ndërsa Turqia dhe Portugalia kanë nga 3 pikë dhe një ndeshje më shumë për të luajtur mes tyre. Më pas do të jenë përballjet Portugali-Gjorgji dhe Turqi-Çeki. Në këto ndeshje, duhet që Portugalia të fitojë ose të barazojë me Gjorgjin, por jo të humbas, dhe nga ana tjetër, Turqia duhet që të fitojë ndaj Çekis dhe të barazojë në shifrat 0-0 ose 1-1. Rastet e barazimit 2-2 ose 3-3 do të na vendosin në rrezik, por kurse si të fitojë Çekia. Pra flasim për rezultate që janë brenda logjikës, dhe nëse kjo do të ndodhi, atëherë vendi i tretë i këtij grupi do të renditej poshtë Shqipërisë, duke llogaritur gjithmonë një pikë të marrë ndaj Spanjës. Këtu vjen në favor gjithë kritika që mori Silvinho ndaj Italisë, por që tani po na bën jo pak punë. Fakti që humbëm vetëm me një gol kundër Italisë dhe fakti që kemi shënuar 3 gola deri tani në 2 ndeshjet e para, sepse në rast golavarazhit të njëjtë shikohet numri i golave të shënuara dhe Çekia ka shënuar 2 gola deri tani dhe ka golavarazh të njëjtë me ne, -1. Dhe në rast se barazimi i Çekisë ndaj Turqisë do të ishte 3-3, ndërsa i Shqipërisë ndaj Spanjës do të ishte 0-0, Çekia do të kalonte Shqipërinë me gola të shënuara. Por brenda logjikës, Turqia duhet ta fitojë ndeshjen me Çekin ose të marrë një barazim deri në shifrat 1-1 për të kaluar në grupin tjetër, ku situata është edhe më e lehtë, grupi C. Anglia gjendet në vendin e parë me 4 pikë. Danimarka ndodhet në vendin e dytë me 2 pikë. Slovenia vjen e treta me 2 pikë dhe Serbia vjen e fundit me 1 pikë. Ndeshjet e fundit do të jenë ato mes Angli-Sloveni dhe Serbi-Danimark. Në ndeshjen Angli-Sloveni, duhet që anglezët të fitojnë me 2 gola diferencë dhe kjo pritet të ndodhë pas asaj performanse të turpshme të Anglisë në ndeshjen e fundit, ku motivimi është i madh për këtë ndeshje për të treguar vlerat e tyre. Por edhe një fitore 1-0 e Anglisë do t'i bënde shumë punë Shqipërisë për të lënë brapa Slovenin si vendi tretë. Mjafton që Anglia të mos fitoj me një gol diferencë dhe Slovenia të shënoj më shumë se një gol, pra nuk duhen fitore 3-2 ose 4-3. Ndërkohë në ndeshjen Danimark-Serbi, na bëjnë punë shumë rezultate të logjikshme. Nëse Danimarka fiton ndaj Serbisë, mbyllet gjithçka në favorin ton. Nëse Danimarka barazon ndaj Serbisë, mbyllet sërish gjithçka në favorin ton. Dorsa nëse Serbia fiton kundër Danimarkës, duhet ta bëj këtë me 2 gola diferencë ose në shifrat 1-2, nëse flitet për një gol diferencë. Këto janë dy grupet ku Shqipëria synon të lënë brapa vendet e treta me golavarazh më të mirë dhe sigurisht pengu më i madh i joni do të jetë ajo humbje ndaj Kroacisë, që duhet të shijohet si e tillë, pasi humbëm 2 pikë dhe me gjasa do të kishim mbyllur historinë e kualifikimit. Por është edhe një grup tjetër më i thjeshtë në shpjegim, nga mund ta marrim një dhuratë të madhe. Është grupi A, ku janë zhvilluar 2 ndeshje dhe mbetet një e fundit. Gjermania ndodhet në vendin e parë me 6 pikë. Zvicra ndodhet në vendin e dytë me 4 pikë. Skocia vjen në vendin e tretë me 1 pikë dhe Hungaria ndodhet në vendin e fundit me 0 pikë. Në këtë grup, e vetme mënyrë se si mund të përfitoj Shqipëria është ndeshja e fundit, Skoci-Hungari të përfundojnë në barazim, pasi golavarazhi i Skocis është -4, nisur nga jo humbje e thellë që pësoj me Gjermaninë. Nëse këto dy ekipe përfundojnë në barazim, zyrtarisht do të lini pas vetes një ekip
dhe sinonim të dilte një nga dy variantet e mësipërme, por duke ditur që barazimi është një rezultat që nuk i bën pun as kujt me Skocisë dhe Hungarisë, shanset janë të mëdha që dhurata të vi vetëm nga dy grupet e mësipërme, dërsa fitore e Shqipërisë në Ispanjës nuk do të kishte më nevoj për matematikë, do të ishim zyrtarisht të kualifikuar.